Kryeministri Ramusha Radinaj ka thënë se vizita e kryeministrit të Malit të Zi në Kosovë, Duško Marković, ka për qëllim thellimin e bashkëpunimit, sa i përket çështjes së demarkacionit mes të dyja vendeve. Radinaj ka thënë se ka pak vend për negocim. Radinaj ka thënë se me Marković do të bisedohet për tema bilaterale mes të dy vendeve. Ne kemi një tarif një telefonash me Republikën e Shqipërisë, kemi mbajtë disa takime ndërqeveritare, kemi një fillim të mbarë me Republikën e Maqedonisë, një takim kryeministrave dhe takimi qeverive shpejti. Kryeministri i Malit Zi nderon Kosovën me këtë vizitë, edhe ne e preshim niveli më të lartë shtetëror, bisedojmë për temat bilaterale të gjitha, po qëllimi i kësaj vizite, pra në fokus ka, thellimin e marrëdhënieve mes dy vendeve, në ato tema që kemi të akordim, në ato që s'kemi, pra janë tema në mes dy vendeve, por qëllim është thellimi i marrëdhënieve matutje. Kosova ka një strategji të bashkëpunimit të dakorduar me Shqipërinë, një ide kemi një protokoll të bashkëpunimit në tarven me Maqedoninë, edhe po ashtu shpresojmë me kaluar një protokoll të bashkëpunimit ndërshtetëror, pra mes Kosovës dhe Malit Zi. Pra kjo vizit kontribuan të thellimit të marrëdhënieve mes dy vendeve. Sa i përket demarkacionit, tema ju e dini është në parlament, pra nuk kam vetë hapësirë shumë e negocimit me kryeministrat. Kryeministri i Kosovës Ramusha Radinaj, duke folur lidhur me iniciativën për shfuqizimin e ligjit për gjykatën speciale, ka thënë se kjo iniciativë do të jetë në rendite kurdo që procedura e sjell. Ajo ka ardhur në qeveri dhe është në procedurë të zakonshme. Kurdo që procedura e sjell në rend të ditës ne e trajtojmë, ka thënë Radinaj në mbledhjen e sotme të qeverisë. Kryesia e kuvendit të ditë më parë vendosi që kërkesën e nënshkruar nga mbi 40 deputetë të partive në pushtet, që thret për zhbërjen e ligjit të gjykatës speciale, ta dërgojë në qeveri.